Sot e në 2021 që 22 të vuash për pikën e ujit për të pirë, kjo është skandal. 30 familje në fshatin Brostar të Fierit, çdo ver nuk kanë ujë në çezmat e tyre. Ja, paguaj hem ujë të shtetit edhe në këtë ditë përvoluese, po protestojnë për të kërkuar zgjidhje. Po jam banor i fshatit në Sarura, këtu s'vjen pik ujë, jam ankora, pijem, kanë edhe një letër, kam shtëpi. Do vi ujë. Vit për vit mbahar kështu është, s'ka pik ujë. Ujë nuk ka, aq vjen, një herë dy ditë vjen, kush merr, merr kush merr, të fundit nuk marrin. Jam dëshmitare. Pse marr un për shembull të them që këta marrin. Përveç mungesës së ujit, banorët e Mbrostarit përballen çdo ditë edhe me plerat që depozitohen. Edhe plerat ja tek ikea aty, plerat ja tek ikea aty. Uj mbushim nga lumi me pom lum. Ja, hajde shikoj kemi vënë pom lum, po. Çfarë themi? Plerat për një roje aty, i çojnë ato të plerave të koshat dhe asnjëri nuk vjen t'i heqë. Nga bashkia e Fierit nuk ka asnjë sqarim për këtë situatë, ndërsa banorët thonë se u është premtuar zgjidhje për problemet etike me të cilat përballen.